befasi e, të për studin Radio Lindjes edhe për neve shqiptar që jemi në Norvegji këtu ku na vinë musafir nga Kosova e, dhe e, na përfaqësojnë dhe me thonë në atë dignitet mirit të madhë edhe kemi pasë musafir që atyre ditve në Oslo edhe e, prej stafit ose ekipit që ka qenë këtu e, sonte në studio e kemi njeri për atyre e, e kemi Zotri Enver Dugoli, kujtoj me Mrama dhe Mirzerdhe. Mirë mërëma, mirë se ju gjej, falim mirëm roma, dhe për ftesin. Një të ashtu mirë mërëma, lushet nga ona ime për mësafirin, mm. që tha e keme si befasi, po neve na, befasira djetë i keme shumë e më rëndësi, për shkak se kur bon ato vizita tona protokolare dhe ne nuk mund t'i gjejmë, nuk na informon në askush, atëherë du të mundohëm vetë të gjejmë në mësafirit, a vinë nga Kosova, Shqipëria, po Macedonia, po Shqiptarë në një fjalë ku do që i kemi në vendet tona atje në vendindje. Pra, Enver Dogolit, deputet i kovendit e Republikës Kosovës, pjesë e mazharancës, pjesë e qeverisë së shtetit. Mirëse e një sonë të në programin tonë të radio i Lingës. Mirëse u gjej, falim dirit edhe njëherë, edhe on shkënaci për mund që jam këtu në këtë radio e cila ka një histori a, të jash zakënç me të kontributit për qështin komptare, për kulturën, për gjuhën, për gjitha këtu që kemi ka lu si këmbe, si popullë, Prandaj edhe një herë po atë çifti shumë që jam këtu, ju përgëzoj shumë për punën që po e bëni, edhe për aktivitetet që po i zhvilloni. ë Kisha më thën fisnike, të cilat e, të vetmin qëllim e kanë që ta mirëmbajnë e ta kultivojnë gjuhën shqipe, historinë, kulturën krijoj një një frym uniteti sidomos në mërgat të cila është mase nevojshme Shumë dhe edhim që e, ishit këto ditë në Oslo këtu, edhe normal që e, është kjo vizit zyrtare e, Kosova me Norvegjin, e, që li miksoj vizite e, cila ishte përshamë që ishit këto ditë në këto takimet, e, me nga pak shut në pika shkurt. Po, qëllimi vizitës ishte, pra, një vizitë zyrtare e aranxhume ma heret, pra, ishim unë nën kryetari të komisionit për çështjet sigurisë pra, edhe dy anëtar të komisionit për çështjet sigurisë të mbrojtjes pra nga zoti Anton Çuni nga LDK-ja dhe Isen Berisha nga PDK-ja pra ishim tre deputet gjithashtu uh, ishte edhe komisioneri i PFSK-n do të thonë në pozicion i ri uh, që është tash në Kosovë pra e kemi komisionerin apo hmm. omdos personi si oh. shoq për forcat e ramatosura këtu në në Norvegji dhe qëllimi i vizitës ishte që morrim provoja më të mira të mundshme që të inkorporojmë edhe në aktet nënligjore që do pra të krijojmë tash pra rregulloren mbi bazën e cilës do të funksionojnë ajo zyre e komisionerja për forcën e sigurisë të Kosovës dhe kishim takim me e, umbos personin për forcat armatosura të Norvegjisë i cili e, ka një provoj të kështë zakonshme në këtë fush, dhe ekspertiza ti uh, është domësdëshme, është nevojshme për ne, uh, kemi vu kontaktet, i ka vu kontaktet edhe komisioneria jonë, dhe besoj shumë shpet do të finalizojmë edhe këtu, këtë regulorën, pra si del, derivat i uh, ligjit që është bënë në Parlamentin e Kosovës, dhe përshpresojmë shumë shpet që do të kompletohet kjo zyre. Gjithashtu, kishme një, një takim të zakonisht të, të rëndësishëm me komisionin uh, për punë të jashtë politikën e jashtë dhe mbrojtjes, uh, me deputetet e këti komisionit të cilët uh, ka një provojt të madhe në diplomacije, si do mësë uh, kryesusja apo kryetarja e komisionit i në uh, Maria Saksen, po, e cila uh, ka qenë edhe ministre e mbrojtjes dhe në fushën që e mbulën tani, pra ka dhonë një kontribut të madhë për Kosovën, si në mështetjet edhe në këshilë të Evropës, edhe si në asamblinë parlamentare, ku ka qenë në e madhe në avancimit të Kosovës, që tani kemi pra një status matë avancuun, pra jemi antarë të asocuarë dhe ne shpërëzum rastin të falenderojmë shumë për mështetjen që përna banë, si edhe si delegacion pro i, i, parlamentit, por edhe, edhe si shtet i Norvegjis, naturisht që tema ishin të ndryshme, diskutume edhe borëm edhe inputet e reja pra rreth rreth gjendjes atje ne informuam edhe për situatën politike të sigurisë, sidomos me me tekst të çan sigurisë, pra pas sulmit që është bën vitin e kaluar, pra pas agresionit ëm mbi Kosovën, pra mbi ran pra politika e uh, sigurisë, pra çështja e sigurisë është ja siguris top prioritet edhe për nën Kosovë, sidomos pra pas agresionit të rusë mi Ukrajinën, ta shosht të, të optim, që ja sigurisë e mbrojtjes. kishte edhe takim, kishim edhe një takim sëtë pra një në Ministrinë e Punëve të Jashme, u takum me një shpërfaqësusin special për Balkonin për endimor dhe në, zyren e ti, pra ata që du t'a pasojnë, pra Hokan, a, pra, që ishte përfaqësus dheri tani, pra ta shë aji është një, një fazë kalimtarës që do t'ja kalën tjetërit, këtë mandat, por ai do të vazhdoj me aq sa morëm vesh të bëni punë të jashtëzakonshme në, në, në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe është një nas shumë i mirë i rrethonov në Ballkanin sidomos me tekst veçantë në Kosovë. Zotë Nërmer, ju shpeshe të teke tani për ndime në malë që e ka fru Kosovës Norvegjia, në dime dhe ne, e dime jemi pjesë për shemë dhe të nërgjistave të shumë ta, që kemë bëma me, me që kanë rrujtë rrënjë rol kërës, o, edhe gjatë luftës Kosovë, po edhe pas luftës, po tash shto vitit e fundit, mund të temi e, sa ndikon nërvegjia në proceset, në vazhden e proceseve që po ngecë Kosovë në me në bisedimet me edhe me Serbinë, edhe ta shpo shemë përkraja fësëkës që t'i bëhen në aspektin e sigurisë. Po, Norvegjia është shtetë meke, shtetë i cilje ka njoftë pavarësinë e Kosovës, edhe ka kontribu në vazhdimësi, pra edhe pas shpallis të pavarësis, por uh, shkoj me dhe me tutje, pra edhe gjatë luftës ka, ka, qenë një ndër që e, ka dhonë kontribuat të veçantës edhe në strehimin e refugjatve, edhe në ndihma konkrete, mm. ndihma po vazhdanë, a ndonë se uh, tash prezencë nuk ka në këfar, uh, e ka reduktu uh, prezencën e këforit, në, me pjesëmarin në misionin e këforit, por uh, vazhdon që me kanale diplomatike të mështesk të apërkrah Kosovën, si do mësë lënë të theksuat pra votimi për këshilën e Evropës në asamblin parlamentarët këshilit e Evropës, ka qenë një, një pa e kujvoke pra e Norvegjisë, dhe ne shpresojmë që e të mështetje do të kemi edhe në fazën tjetër që kemi në gjecë pra në këshilën e ministral. Norvegjia vazhdon të jetë e impenjuar për për zhvillimet në në Kosovë, vetë caktimi i përfaqësuesit special për Ballkanin Perëndimor, pra e i që është i kyçur pra edhe është i interesuar që të jetë faktor ë për shtyrjen e agjenda integruese për Ballkanin Perëndimor, kjo dëshmon se Norvegjia është një shtet i cili vazhdon të jetë shtet mik, vazhdon të jetë shtet i cili synon që ta shtyn përpara jo vetëm Kosovën, por krejt rajonin e Ballkanit për ndihmuar drejt integrimit. Po ju jeni pjesë edhe e komisionit për siguri, apo Po, jam në kryetari i komisionit nënkrytori për çështjet e sigurisë dhe të mbrojtjes. Ëh, ku jemi me sigurinë e shtetit tani pas ngjarjeve të fundit? Po, e, ishte edhe pytje, po? është pytje e mirë kjo, sepse ishte një pytje edhe, edhe në me Ministrinë e Punët Jashme të sëtë që e kishim një takim, që ka po bënë në këtë drejtim, për të dalë për, për balë sfida të sigurisë, e mund të them që e, Kosova, uh, e, e, e Kosovës, ka bërë një punë të jashtë zakonsh me saj të rritjes e, e bugjetit, pra kemi një trefishim bugjetit që ka ndollë, brenda këtyre 3 vite gjysë, prej që si kemi orë në qeveri, uh, sepse kemi konsideru që uh, qështja e mbrojtjes nuk oshtë ljokës. Uh, mbrojtja është dëmësdashme, siguria është dëmësdashme, nuk mund të ketë asë zhvillim ekonomik, asë uh, kulturur, asë përparim, pa qenë sigur. Ne uh, jemi të vedishum që kemi një fëqin i cili asë nuk në kani uftë, i cili është i Uh, vazhdimisht është i predispozuar që uh, të na befason me, me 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 zhvillime me me, me sjellje agresive ndaj nesh, prandaj ne jemi të detyruar uh, që të, të jemi vigjilent në drejtim të investojmë edhe të mos kursim në këtë drejtim. Prandaj mund të them a, uh, me plot bindje se ne për këto tri vite gjys uh, kemi uh, ecë uh, bukur shumë në këtë drejtim, pra kemi një trefishim bugjetit, kemi investime uh, në kuadro, kemi investime në uh, infrastrukturë, kemi investime në pajisje, në armatim e kështu më rralë. Mm. Pra, po ecim uh, që ta përmbyllë sa ma shpejt planin dhe të vjeqarë të tranzicionit për forëzën mm. e siguristë Kosovës dhe mund të them me bindit e plot që tashme e kemi, kemi jetë shumë hapa për para që kjo na jep komoditet njëve që të gjenerojmë edhe opcionet të tjera për uh, mbrojt dhe siguri. Unë i shanol pak e, një diçka këtë tjetër, dhe me thonë e, e, temës e, që gjithmonë mund kemi pas dëshirë edhe kemi diskutuar me tushën dhe me, me e, musafir tjerë që kemi pas tu, për po, kër i kemi e, në këtë nivel e, musafir, e, si të mos ka qeveria, e, kemi dëshirë të dimë se e, neve që nga preokupon tash e, të vendi onë, për shamë të, të Kosova, është dimë që puna është të bo, për shamë dhe është të kry në një punë e mirë. E, po të njëtë në një, kohë, e, e Ço ushemi ushemi prej mediave që i kemi që rrim si diasporë dhe i përcjellim portalet edhe i përcjellim televizionit sidomos. Edhe e, dhe, e kemi pyet edhe vetë kryeministrin Kurti kur ka qenë këtu me një vizitë kemi një problem që e, mediat i kemi e, në të Kosovës tash po foni. janë shumë dallime të mëdha në jepjen e informimeve që na pi thithim ato edhe pishiqojmë ë çush është puna për shkak të kur është puna te a ekziston një komision e mediatik për shkak që i kontrollon këto ose që e, e se e, ku primarin ato burime se ka informata ndryshme prej medias në media tash se diti nuk e ki e, këtë e, sektor do të me thonë që i, e përmbush mirë po ndoshta pak më lart në përgjigje çush është kjo puna te dhe kur vjen puna te media për shkakun se çysh informohet populli sidomos ne që jemi në diasporë. Është e, e pa diskutueshme se fuqia e medias pra është pushteti i katërt siç njihet edhe në opinionin publik pra është pushteti i katërt dhe është një fuqi jashtëzakonshme edhe është domosdoshme për shoqëritë demokratike që të kemi një media, kemi shumë media pra pra uh, dhe pavara profesionale të cilat rol primar kanë të informojnë publikun në ratë parë, të informojnë publikun, ta mbajnë të, të informuam, të rol konstruktiv për zhvillimet për vendin, por jemi dëshmitar që a, disa raporte a, kredibile kanë dalë edhe nga Bashkimi Evropian, nga Shtetët e Bashkurat Amerikës, të të cilat kanë konstatu që lufta hibride e cilat zhvillohet uh, për mes uh, pra kanale, kanale, Rusia, Serbia, janë të interesuar dhe ka, ka pas në dikim shumë të madhë edhe në Balkan, pra kjo lufta hibride, mm. sidomos përmes lajmeve të rrejshme. E nuk kemi qenë i mon asna, do më thonë, asni, asni në, Kosovë, Koso, Koso, nuk kemi qenë i mon sa i takon këti fenomeni, është për keqë ardhe se nga njëherë media disa portale sidomos janë të predispozuar që për klikime apo për shikueshmëritë edhe ta damtojnë mm. reputacionin e medias dhe unë nuk kisha dash kurr si qytetar në radhë të parë e më pas edhe si deputet që qytetar të humbin besimin në media. Është e dëmshme, është shumë i dëmshëm ky fenomen kur qytetari e e hum besimin tek media sepse media në është predispozune apo është para po me që tjetë një uh, loj korektori i krejt uh, zhvillime edhe një farë loj dritare e cila është gjithmon e hapur për publikun e uh, me këto zhvillime që po ndodhen pra duke mos i verifikuar edhe lajmet duke mos i pas një filtr uh, sa i takon e plasimit e lajmev, të lajmeve të tilla un mendoj që mas shumë ti po i, i bën dëm vetvetes pra pa si media e me pas ta i bën dëm edhe edhe zhvillime shoqërore e shtetërore sepse ne dim shumë raste që kanë ndodhur në Kosovë po edhe jo vetëm në Kosovë që kanë diktuar ngjarje të tmerrshme që kanë ndodhur ne dim 2004 në për shembull në Kosovë që ka ndodhur, pra si produkt uh, i një i një lajmi që nuk është filtruar mm. sa duhet, e kemi pas një situatë e cila pastaj e ka dëmtuar shumë edhe Kosovën, e ka dëmtuar shumë edhe zhvillimin uh, e, e Kosovës drejt avancimit pra për pavarësi, për uh, status. ë uh, jemi në këtë situatë ku kë jemi uh, në kisha me thonë, në kisha me pas një apel për të gjithë edhe gazetarët edhe mediat edhe pronarët e mediat që uh, mos të ngutën sidomos uh, për lajmet të cilat uh, mund të kenë qëllimet saktume uh, por të i verifikojnë është më rëndësi shumë që në ratë parë uh, kanalet zyrtare të konsultohen, pra të konsultohen kanalet zyrtare edhe të verifikohen lajmet e me pastaj të plasohen. Nuk jam për cenzur për shkak se ne jemi shtet demokratik edhe uh, nuk kemi kur atë synim me aq më pak ë uh, unë si deputet edhe si qytetar nuk do të dëshiroja kurrë në uh, të cenzuruar, sepse uh, është vlerë, është parem i demokracisë, pra liria shprejhes edhe informimi i drejtë. Por uh, jemi në këtë situatë të cilën unë mënoj që të ta të i qytetarët janë pjekë në këtë drejtim edhe unë mënoj që uh, qytetarët nuk mund të binë prej e dezinformata aqë letë, pra uh, ka, ka një farë tendence që pa krijuat një farë mjegullnoje mm. të qytetarët, por unë me besoj që qytetarët janë të emancipu me të vedishum që para se të besojnë 100% të i verifikojnë edhe pëj onëve tjera, pëj kanalëve tjera. Kjo okay, unë mendoj që edhe ashtë dhe një problem e i Balkanit për endemor, se gjitha media tona gje që i kemi, e, hop kanale televizive i kemë bitë, 30-40 kanale e ke vetëm se lajme që japin e të të e njëta. E merë një orë një batë lajme dhe është shpërndat gjithë. Gjithë lajmi, gjithë taj komplot i lajmeve do tjetë dezivërmonë të fund. Po, është mirë të trajnohën do shta këto shtetet nërdike, shtetet e Evropës të, të përparuar. Këtu në nërvigji në kemi 4 kanale, 2 për e te edhe mësë shumë të shikot është kanale shtetrore dhe ajë realitet, është një kanal që s'kasë ka reklama. Nuk ka marketing ta, i ka, gjitha ta që i ka, i ka produkt original, i ka me burimin të kështetit, po dhe lajme që vinë nga jashtë i ka nga agjencit e ndryshmet lajme që i vinë direkt për atyre, do më pak gazetarën e tyre, edhe treta që është një e në atë aspektin në lajme këtë në rëgji nuk shonë e kur Big Brother, që aja është i bona shumë vite, s'kam pa Big Brother, këtë nuk kene pa degenerim, as të emisioneve, as programeve, as të kohës më të vleshme që do të akursej edhe një prind me, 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 me familjen e ti, po edhe një politikan që ne kemi të shita në gjojmë, e kemi në për këto panele televizive të vendinjës tonë, të, të dashë që dojmë shumë, po jaqë i mediat, po e shkatrojnë. Dani nga dalë, po e shkatrojnë, por menoj, mirë tha edhe zotri veri këtu, e popolata e kuptonë, e kemi një popolata edhe qëkollu, mirë tashë si mund, tashë mund si të janë dalin, pas e vizave dhe po e shofin Evropën, tash dhe nga ofër, po e shiojnë Evropën dhe po e shofin se sa është dalimi, tashë si kur flasë për medjat, po dhe për regullimin dhe mund temë fuqizimin e shtetit hmm. të mm. atij personi për nga vjen. Mm. Po besoj, besoj që për media për pos informimit e ko do ta ketë rol të shënjtë dhe edhe emancipimin, edukimin. E, jo pak ka ndikim, domethënë un thash që është pushteti i katërt, prandaj është mirë që të shfrytëzohet ky ky fakt dhe dhe përton edhe me këtë segment i cili fare pak të një no. ka fokus, pra media nuk e ka shumë fokus emancipimin, edukimin, e... e, e edhe barazin për shembull no. e, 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 e pjesës politike, po një të njëtë kohë edhe e, barazimin e jetës për diqme që është atje. Jo në ma shumë të përqëndrunë për shemë për diqka tjetër, kur vjen puna të, të e, emisionit që i përmendim e tushin, që jo në debatët ndryshme për shemë për neve, E, është shumë keq sepse na i thithim ato dhe i ndigjojmë ato bërtime pa, e, për lëmie edhe nuk po më shumë kam, nuk e, kam për, e kam për e kam për shtypin, e kam për si uh, më shumë i ndjekin temat polarizuese pra mm. nuk ndjekin uh, nuk jam për për të mos pas debate por po tema të mjaftueshme të cilat un mendoj që qytetarët mund ta gjejnë veten edhe janë të nevojshme mm. po uh, po niqet një, një farë parimi që është i pashkruan, por do të thonë lajmi i kës, laj, është lajmi i mirë, pra gjith gjithmonë oh. në një farë formë ë uh, sikur i pet më shumë uh, hapësirë, më shumë ë uh, vëmendje uh, disa tema që janë polarizuese, të cilat ngjallin debate tash për e që ndikojnë, po më që ndikojnë domosdoshmë ndikojnë te grupet caktuara të njerëzve. Mm, po, po. E, do të nëllim tash pak të zgjedet në Amerikë, sepse kjo është shumë rëndësi për Kosovën, për këtë botën, faktikisht, mirë po shumë është rëndësi për neve. E, kemi edhe disa dit deri të vendësëmëria e popullit, do me thonë se ato të zgjedin bajde e këtë Donald Trumpin, apo Kamala Harris. E, qfar roli e, lunë kjo, përshamë, sa ka rëndësi edhe për Kosovën? se kush do të fiton për këtë video? Po, uh, në Amerikë, pra zhvillimet në Amerikë janë të jo vetëm për Kosovën, janë të për këtë uh, globin, për gjithë politiken botërore. Pra, unë e pashtë edhe nga vizitat që kishim këtu në Norvegji, pra, pashman shumë është edhe tema e, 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 e zhvillimet që po ndodhë në, në Amerikë, pra, sepse ka ndikim edhe ka uh, impenim uh, gjithë shka. Uh, oshtë bat fjallë për, për një fuqi, super fuqi botërore, cila oshtë me ndikim të jashtë zakon shumë në jetën edhe këllimet në gjithë botën. Për andaj, edhe për një, një në Kosovë, oshtë më rëndësi që të zgjedhe të kalojnë në njërë dhe të qitë edhe të kjenë një far epilogu të cilin qytetarët me votën e lirë do ta përcaktonin. Kjo është shumë e rëndësishme për ne, por në besoj edhe për gjithë uh, gjitha shtetet dhe gjithë popujt në bot. Se si do të përcaktojnë, apo këndë do të azgjidhin Amerikanët, mbetet të shofim pas uh, përfundimit pra të këti procesi, uraj që përfundon gjithë shka mirë, edhe të shkon gjithë shka marë e mirë, uh, shtetet e bashkuara të Amerikës për ne ë uh, shtetarët për shtetin ton janë uh, jetike, pra interesat uh, tona janë të lidhura ngushtë me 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 shtetet e bashkuara të Amerikës. I kemi pas aleate, i kemi do të kemi shmang shumë për shkak se ë uh, që nga para lufta e gjatë luftës e pas luftës e kontributi i tyre është jashtë zakon shumë, e unë besoj që të tjetë edhe në të ardhmen, pa morë për si do të përfundon e kush do të zgjidhët nga qytetarët Amerikanë, uroj që të zgjidhët me i miri e me e, i dashuri e, për për popullin amerikan në rrugë parë kur të jetë më i miri, më i dashuri për popullin amerikan, besoj që do të jetë edhe për ne, edhe për gjithë popullit e tjerë. Mm. E, edhe një pyjtje kur jemi të kësiguria, për shambull edhe forësat armatosë atë Kosovës. E, është kjo pyjtje, dhe me thonë që e, folet e, edhe në, në të përdeshmëri të, të ne në diaspor të, për me siguria në Kosovë. E, a mundët Kosova me mbjetu për shambull pak, pak fori? Pak është mision i cili misioni i nato i si cili për bazë ka rezolutën 1244 është një mision i NATO-s, po them, po e specifikoj, është një mision i NATO-s dhe për ne kfuri është forcë miqësore. Ndonë është me një mandat të pra të komët bashkume, pra me rezolutën 12.44, dheri sa neti ti ngrismi kapacitet të nevojshme, ne nuk shuhim asë një loj pëngese, për kundra zi, ne bashkëpunojmë shumë me ta, kemi edhe zyrën dërlise, të NATO-s që është një zyre në Ministrinë e Mbrojtjes dhe në FSK, të cilët janë një ekip e tonë, pra e oficerve, e zyrtarëve të lartë të Natos, të cilët janë drejt për drejt të lidhur me Bruxelles, pra jo nuk kanë lidhje me Kfor. Kfor është mision tjetër, këta janë një zyre e cila ka ekspert e ka oficer të shumë, të cilët po ndihmojnë në ngritjen e kapaciteteve të forcës sigurisë të Kosovës, po ndihmojnë e, me ekspertizat e tyre, me këshillat e tyre, prandaj unë besoj që e, në momentin që e, ne do të kemi kapacitetet e, e ngritura, kapacitetet e gatshme për të kryer funksionin dhe misionin e, e mbrojtjes së territorit të Republikës dhe kufive tonë, atëherë do të gjindet modusi apo do të gjindet mënyra edhe e reduktimit edhe e zvoglimit apo si me thonë të vje dhere aty si kurse për unë që ka është një farë prezencë e pa felshme, pra, por ne nuk e shojmë pëngjes këte, do më thonë nuk e shojmë pëngjes, sepse ata nuk paracisin për ne pëngjes, për kondrazi, deri sa ngris të ngrismi kapacitetet tona janë te për të mirë se ardhur edhe janë bashkëpunus me me, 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 ne, janë bashkëpunus me forësën e sigurisë të Kosovës në një farforme a, nuk e, e shohemi në asë variant variantë porin pëngjes sepse shumit sa a, e, dërmungë e vendëve që janë pjesmarë që në misjonë në këforit janë edhe kanë njëf pavarësinë e Kosovës, janë kontribuese të drejtë për drejta në të në pavarësinë tonë, në ngritjen e kapacitetit të tona, ne me shumë shtete apo kisha më thonë me thome, shtete dërmuese që janë anëtar të NATO, skemi mar mar dhe marr marrëdhënie bilaterale, pra marrëveshje bilaterale që i zhvillojmë aktivitetet dhe i zhvillojmë ato planifikimet që i kemi, si për trajnime, si për industri ju shtarake kështu me radh, pra jemi uh, në pozicione shumë shumë të mira sa i takon hicis përpara. Do të rinvë tash prapë të siguria dhe <coughs> po i kthejmë tash do të ndikim pak ulibet të vërpët. Uh, ë edim ne kem pa i lexojmë edhe jemi shumë të interesum dim, ndoshta edhe më tepër nga ju tani, derisa ju kemi këtu musafir, nuk do të lodhim, je lodhën janë kanë qenë pjesë edhe në manifestimin sot që do të flasim edhe për po pyetja sa so, kemi të ashtiguri në Mitrovicën e Verjut, dhe, dhe sa so ka institucionale në atë anë të Kosovës? Po, uh, pash mangë shumë kur flasmi për uh, atë pjesë të teritorit të Republikës të Kosovës, që ja onë shudikon bi 16% a 17% e teritorit dhe, të Republikës, është uh, bon punë e ashtë zakonshme. Pra, një fokus i veçant ka qenë i qeverisë kuti i institucionet tona që nga një gjendje të cilën thua e se të gjithë i patën që u duart nga ajo pjesë dhe që dhe i trisht në koliare të ndryshme edhe diskutuhej uh, pra pa pjesë tjesht krioj përshtypja shtypja si kur ajo pjesë ka shku dhe tash do të fokusuam të shohim që apo bëjmë kënej. Pra, kemi një ndërrim citatës uh, që edhe optimistat më të mëlaj nuk kanë mund të parashikujnë të ta të e si do mësë të pranujnë të ashtë disa skeptikë. Por kemi një situatë të cilën unë mërej që uh, qeveria ka bërë mirë që ka pasë këtë fokus, sepse në rrëllët parë do të kuptojmë, ajo pjesë pashtet Republikës të Kosovës. E dyta, ata qytetarë që kanë jetojnë atje, janë qytetarë të Republikës të Kosovës dhe nuk ka qenë ka qenë gabim të lëm ashtu në uh, terror nga banda të Radojçiçit, pra nga strukturat paralele. Serbia atje ka qenë këmb kryq, pra uh, prej uh, policisë cila ka qenë me uniformë policia Kosovës, e cila me marveshin e 2013, të spra nga struktura paralele ka lejnë i policinë e Kosovës, e struktura tjera pra zyrtare që në amën të integrime u këthynë pra e, veshën petë kun e institucionët tona, por asë një nuk ka pas këtë, Kjulloj, nuk ka ndodhë kjulloj integrimi. Ka qenë uh, thjesht një mashtrim të cilin unë mënoj që Kosova ka pagu shtrejt. Pra, në ka, ka kalu sa so ku, shumë kohë në ka kalu, e a, uh, nuk kemi arrit që integrimin e vërtet ta bëjmë, pra, sepse nuk mund të kesh integrim të asaj pjeset e qytetarve, kur atje në e ka mbizotru dhe më thonë, uh, terrori. Terrorin nga bonda të radojqishit. Atje gjithë shka kemi mujt të flasmi vetëm për rend dhe ligj ju. Ligjin e ka bën mafia atje, ligjin e ka bën bonda të radhëçiçit, strukturat paralele. Tash dosh mund të investim shumë i madh që të ndrohet këtë gjendje, por uh, tash jemi në një situatë pak uh, pa pra nuk mund të flasim, nuk bën nuk mund të bëjmë krahasime fare, është si dita me natë. Mm. Tash uh, gjitha ato struktura të cilat kanë qenë edhe Të për mes uh, vija vzërtare, pra, në policinë e Kosovës, në shërbim korektus, në sistemin e drejtsis, e kështu më rralë, pra, ato uh, nuk janë tash, nuk janë, ne po bëjmë, uh, edhe po bëjmë përpike që ti inkurajojmë të rritë sërbë që të konkurojnë të bëhen pjesë e policisë policistë Kosovës, e instrucionevë, sepse e kuptojmë se ajo pjesë nuk mund të mbetet përjetësisht pra kështu e pa përfaqësune. Por, ja kemi arrit edhe jemi në punë e si për që ta kompletojmë edhe atë numërin e, e që parashijet që edhe qytetarët të serë pra tjenë pjesë e policisë të Kosovës, a, kemi tash një numër i caktum, një numër së që ju kanë bashku, jo ata që e kanë lanë, Jo ata, hmm. sepse ata nuk nuk mund të kthehen më. Ata nuk mund të kthehen sepse e kanë dëshmuar që nuk i shërbejnë shtetit Kosovës. Po pra se me me janë thonë ku e kanë hudhur uniformën, e kanë e, kanë hudhur e kanë kan, edhe programin edhe vetë domethënë politikën e atij shtetit. Po ata ata nuk mund ta përfaqësojnë më qytetarin edhe shtetin e Kosovës, sepse hmm. ata e kanë tradhtu, ata me një në nga Gavoçiçi e i djojtën në forumet e lan e lan, lan detyrat. ë gjë për cilën u mendoj se ata siç është bën pishman edhe vetë Vuçiçi edhe ata janë bën pishman por tashmë nuk mund të rikthej ato ajo gjendje. Pra Vuçiçi nëse e keni po edhe në deklaratat që i jep koh pas kohe dëshiron të rikthejnë situatën e para 3-4 vite por ajo situatë më, më nuk mund të kthehet. Pra jemi tash me një situatë kaq si në cilën ë është mirë që Serbia të mos bëhet e pengesë e integrimit të atyre qytetarëve, pra kur të vijë rradha për zgjedhje, kur shpallën zgjedhjet ata okay. do të dalin e të ta tregojnë me votën e tyre okay. se kanë dëshirojnë i përfasën është në dorën e tyre pra ne kaj që ka po bëjmë është që të kryojmë ambient të, të qetet sigurët, uh, situat në cilën do të ketë uh, edhe pluralizum, pra sepse ka qenë gabim shumë edhe krijimi i serbe sërbe cila ka, ka, ka mbajt një monopol, pra nuk ka pas demokraci, nuk ka pas pluralizum, aty ka pas një liste sërbe cila ka qenë drejt për drejti sateliti sërbis, mm. edhe ata e kanë bajt pen komplet jo vetëm e, sistemin në atë pjesë, por edhe qytetarët i kanë marrë. Pra, nuk kanë leju që të zhvillohet demokracia, nuk kanë leju që të zhvillohet pluralizmi. Kjo është me një shtet demokratik, duhet të sigurohet ne po bëjmë gjithçka që kjo të sigurohet. E kemi arrit. Pra, ta okay, ndryshojmë. Okay, tash është dhënë kaçafitje se e dimë në mes veti, mes dy politikave serbe, partive serbe, ku e se atë Zoran Rakic është i rrahur edhe tash është një problem ata që nuk di a dojnë me Alan Fajin tash shqiptarët e Kosovës apo dojnë ta zbulojnë vetveten se ku janë. Unë mendoj që tash mo ka kaluaj aq kohë në cilën ata kanë mund ta fajsojnë dikën për shkak se sidomos shqiptar, për shkak se kemi prezencë të shtuara këtë nevojshme për të monitorue për të pas në gjendin në kontrol, uh, është fakt i mirë pra që uh, besimi i qytetarëve lokalë sërbë, ndaj institucionët tona, ndaj policistë Kosovës, është shtu, po ja u përmend vetëm një fakt, uh, nëse marëm e i, i krahasojmë të dhenat e, e bashkëpunimit qytetarëve sërbë, pra e, e lajmërimit rasët, uh, para dhe pas atë atë momentet kur i kanë gjuajt uniformat i kanë lënë uniformat pra kemi shumë më shumë nga gati dy fish më shumë rastet të lajmëruara tani se sa përpara që dëshmon se a, qytetarët serb kanë qenë në presion të madh pra nuk edhe nuk kanë pas besim tek ata policë të cilët kanë qenë Po listë të Kosovës, por në fakt ata nuk i kanë shërbi fare misionit e dëtyra që i kanë pas. Tash ka raste shumë ma shumë të lajmërura që neve ne nga band të kuptojmë se qytetarve a, po unë ju intereson një jetë normale që jetë pa presione edhe pa aty, ato shantajës që i kanë pas më parë. Do të njërverë, në tash që jeni në kone dhe zgjellive, po për këto mui, sa keni mund të përshemë o si qeveri të investonin pjesën vërjore dhe cilat nga institucionet jashtë asa që tash i dim që i kretarët janë këti në komuna, nuk janë mon në periferia, po në ato uh, ambjentet që i përdonin dhe para, para një kove. Sa e ka investime dhe të këtë investime dhe matëma qeverin ashme? Uh, Onshtë shumë uh, me vend kjo pytje për shkak se kriot nga njerë për se ne vetëm i kemi dërgu policina ne dhe e, një përshtypje shtypje gabu pra që shpesh her edhe në media tona atje të ndohet që të, të imponohet kjo farë në racioni se keni e që ka qenë që, ka, që onsht, plëtsish gabim pra nuk është e sakt kjo ne është e vërtet që e, ka policje, ka prezencë të nevojshme, pra ka shi vlerësime të sigurisë, por asë një nuk i minalë vetëm të kjo pikë. Investimet po ndodhin si asë një me parë, pra kemi investime shtririt të biznese, shtririt të uh, uh, institucionët, uh, sepse nuk janë veç institucionët të sigurisë, pra institucionët edhe tjera uh, të regjistrime të biznese, të regjistrime të civile, mm. që, që kanë munguma për para, pra sepse uh, institucionët paralele, strukturat paralele, i kanë pa mundësu për uh, zhvillimin apo për, uh, uh, për hopjen e, e, e këtyre uh, shërbimëv të cilat uh, shteti Kosovës është i obligum të i ofrën për qytetarët. Pra, kanë qenë pëngjes këto institucionet paralele, strukturat paralele për uh, të ofru qytetarëve alternativat ligjore edhe të nevojshme. Dhe me zhdukjën e këtyre institucionet paralele, është kriju të re një shumë e, i, e i nevoj që këto institucione legale të shtrihen edhe të vendosen në gjithë teritorin në Republikës. Kemi bizneset të cilat po zhvillohen, po, po zhvillohen punën normale në atë pjesë të, të të Republikës. kemi si asë njëherë me parë pra shtrirje të edhe të infrastrukturës, edhe rrugore, edhe telekomunikacionit, sepse e, mos harrojmë kemi pas një situatë kur policë tanë, të cilët kanë shku në për pikat ku fitarë një dhe të është dashë që të komunikujnë me 063, po me të paramendot i situatën, me e, një operator të servis, sërbis, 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 sepse nuk ka pas as e, antena të valës apo të ipkos, a, operator që kanë operu në, që janë të Republikës sonë, e aq më pak pro komunikim përmes radio lidhim sepse nuk kanë leju pro struktura paralele madje të këta antena transmetuese. Pra, aq ka qenë situata keq saqë so që çdo komunikim pro çdo lëvizje e e e, e, e policëve tonë, institucioneve tona që kanë qenë të kufizuara dorën zemr, e zemrës, kanë qenë të monitoruara edhe të ë targetuara gjithmonë online, pra në gjdo moment ata ka, kanë mund të jenë uh, cak, i, i sulme edhe i kyre ndjekje që i kanë bërë ata në vazhdimësi. Ta është një situatë këtë si shtjetër, pra kemi edhe komunikimet që i bojnë për mes radio sepse antenat e, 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 e radio janë gjithë në të, të vendosëra, pas një problem kemi komunikim me telefonat për mes operatorve legal në Republikën e Kosovës, cilët funksionojnë madje edhe me forgji. Atërre, të nalim tash të kjo pjesa e komisjarve tri që janë të përgjedur, tash se kjo, më më thunë, kjo garnitura që ke ma herit la i bore edhe këta, veç për kalon ka të dole koha. Tash kemi të që janë të përgjithur tri nga Lituania, më duket, apo Estonia, më së tepër. Nuk, nuk është nuk është zgjedh, po më nei për fasusi si special. Po, po. Ai lloj çake ka deri në janar. por më ndoi që Uh, edhe bashkimi evropian, por të gjithë të cilët e dëshirojnë një avancim në procesin e dialogu, dhëtë të nëzirin mësim nga e kaluara, që i bije do nëse nuk ka një uh, dialog të balancuar pra në të cilën ë uh, jo vetëm një palë do të çortu, po nëse ka nevojë do të çortu mm. dy palë. Deri tash kemi po një një çase jo e balancuar pra Kosova madje ende sot uh, i vuan sanksionet pra ato masat e Bashkimit të Evropian të cilat që nga fillimi kanë qenë të pa drejta, vazhdojnë të jenë të pa drejta. Ndërsa ndaj servis nuk është ndërmarr kur gjë, edhe pse është përgjithësia kryesore për agresionin që ka bën uh, ai grupi terrorist përmes grupit terrorist pra vitin e kaluar. Ende nuk ka asnjë asnjë mos, asnjë sanksion. Ndërsa ndaj Kosovës është ka, ka pas një çësje jo proporcionale, edhe të panevojshme, pra edhe pa drejt. Këtë do të athemi gjithë Dhe nëse pashdojt me këtë qasë, unë me ndajtë që uh, përgjësin du të të marrë në ratë parë ndërmjetë si pra bashkimi evropiani cili nuk po është i balancun. Nuk mund të ecet për para një anë shumë Kosova, nuk mund të ecet një anë shumë e të plëtsën dëshirat e Sërbis, nëse thuhet që ka një marveshje të dakordume ne jemi të interesuar se si ta zbatojmë atë marrëveshje të dakorduam, po në tanci do të ta zbatojnë edhe marr edhe Serbia. Nuk mund zgjidhet një pikë e vetme në atë marrëveshje e të hidhet ë uh, për para të gjitha atyre pikat, por uh, marrëveshja uh, e dakorduam me ka kuptim që të zbatohet në tanci nuk mund të ketë sekuenca, pra nuk mund të zgjidhet diçka e diçka e shumë çka të mbetet. Pra, ne kemi po që Serbia ka dërguar edhe letër në Bashkimin Evropian, e, e cila edhe zyrtarisht është tërheq nga disa pika të marrëveshjes. Dhe çka kemi po e, nga Bashkimi Evropian, nuk kemi po një e, fishklim, si arbitër që është me të cilën do të tërhiqte vrejtjen serioze ndaj Serbisë e cila po shkel marveshin. A mos është valdhë dhe kjo punë e asociacionë, që përkër kënë të në kohën, sepse tash që është tjekti në bisedimeve që ishën dhe tash e në funit, e me zotëri bislimin, a i kërkon prapë të bazbatohet, ajo e marveshja e okrit, ku ishte në pyjtje dhe më thonë në asociacione, që ne do shatë nërmari masa dhe për radon që dhe gjithë këto po, po, kriminelle po, që po i kërkon Kosova. Po, për për kjo është, ajo pika cilën Serbia po insiston pra, që ta nxjerrë nga ajo pako e marrëveshjes. nuk mund të ecet kështu, pra me qeverin kurti nuk mund mm. si otën, të jetë kështu. Para më ndonë një në cilën po të kryo e i asociacion, dhe më thonë të ja kryonim ne kitë eh, radojqicit dhe ajtë të bëhejmë bret në atë pjesë. Mm. Nuk mund të ketë jetë për me as një loj asociacioni në cilin Serbia e dëshiron, pa e pranu realitetin, pa e pranu pra marveshje në të nësi, sepse ajo njohja de facto aty është. Dhe si duket, Serbia i ka rënë pishman që është pajtu me atë marveshje, edhe po dëshiron që uh, të nxjerrë këtë pikën e cila i konvenon se vetëm ja pikë që i konvenon uh, por ajo do të varet dikon pra ne nuk mund të sillemi në këtë mënyrë sikur uh, nuk po ndodha asgjë pra ne janë thotë Serbia Kosova nuk ekziston në anën tjetër dëshiron thotë do të një asociacion e ku ku do të ku, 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 dhëtë, ku, ku më nxjerrat po. asociacion derisa e mohon në tërsi pra ekzistimin e, e shtetit të Kosovës. Alush, mos ta mundojmë më, më më tepër, ka për të thënë, kështu që ne kalojmë edhe në atë eventin tjetër që ishte sonte. Ishte pjesë një eventi një libri, domethënë promovimit librit, një të librit në djalit të thonë shqiptar këtu në Norvegji, me grad doktorant, e, bëri librin për gjyshin e vet, e bëri përshkrimin domethënë në gjithë dëgjuat, ishte pjesë organizimit Këshilli Shqiptarëve në Norvegji bashkë me Ambasadën e Republikës së Kosovës si ka luat atje dhe që ka mund të ta të në tregoni se unë e vetë nuk isha pjesë. A që ka qenë pjesën e parë, se e dimë në fillim, E kështë që është mirë ta di dimë edhe ne si radu i këtu sepse informatët është i marë ma vonë. Si ka luat majtë pari me, me gjithë popolatë ati se besoj ka pasë shumë shqiptarë? Po, kështë e një audiencë bukur shumë ishin ftuar, të thënë të drejten unë shkoa me dëshirë në atë event. E pëlqej shumë e, ai libër që kishte dalë, pra në dy gjumë, pra edhe Sadik e pa, Sadik, Sadik. Një i ri i cili ish në perspektive dhe mënyra se si e deklamoi në radhë por e më pastaj në gjuhën norvegjeze në më pëlqej shumë ë edhe mënyra stili që e kishte shkruar ishte shumë burimore, shumë i kapshëm. ë ndrat parë ishte natyror, ishte, ishte shumë i natyrë shumë, pra ajo ndjenja e, emocionale e, e një të rivot, me familjen, me gjyshen, e, ishte dishka kulmore për cilën unë e, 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 e përgëzaj shumë.